Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Spari do të njohim me titull kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në të përditshmet që kanë mbritur në redaksi në numrin e kësaj të martë për datën 3 gusht të vitit 2021. E nisim me gazetën Panorama që kemi në ekran dhe pas do të shohim edhe gazetat e tjera. Dalemi tek Panorama me materialin kryesor, kry artikullin Vendimi i ri, pensionet, skema për vitet e punës para vitit 1990. Pra një vendim i ri, pensionet, skema për vitet e punës para vitit 1990. Sa ndikohet masa e pensionit dhe si zgjidhet ngërçi për vitet e punës për ata që kanë punuar në ish kooperativat. Gazeta zbardh listën me 72 regjistrat e dëmtuar që njihen për të dalë në pension. Gjitha detajet në faqen 13. Telefona, karburant dhe qira, milionat që morën deputetët edhe në qershor, kush janë më të paguarit? Bilanci i kuvendit, 70.000 lek për qiran e shtëpis, 20.000 për telefon, si shtohen pagat? Gjitha këto detaje në faqe 2 dhe 3 nga pageset pra për deputetët. Kalojmë mëtej. Nga tezja e Baxhanaku te Lali Hekri, ish shefi i ndërlidhjes, ju tregoi pseudonimet e ish byros. Rëfimi i Luan Pogarçit për udhëqen komuniste në vitet 1980. Dyshimet se hekurani saj shkonte vetë natën në qeli dhe rihte kadri hasbion. E lezoni në faqet 18-19 këtë rëfim, në foto janë Enver Hoxha dhe hekurani saj dhe kadri hasbiu dhe Luan Pogarçi pra që bën këtë rëfim. Grenell në Tiran takim me Metën, promovues i investimeve amerikane drek me Ramën. Për gërdecin në mbyllje dosjes për Mediun, Spaku apelon vendimin. Hetimet skandal në maternitet, mjekja lë 3 orë si të vdekur beben e gjallë. Emrat e ATP-s pra emrat e agjensisë së trajtimit të pronave, pronat, lista me vlerësimet për dosjet pas vitit 1996. Së fundmi do të jemi me opinionet e analizat e ditës, janë dy shkrime, dy materiale në numrin e kësaj të martë. Nga Blendi Kajsi u keni mundësi të lexoni, Berisha nuk është gjëm amerikane. Pra Blendi Kajsi u shkruan, Berisha nuk është gjëm amerikane. Dhe opinioni i radhës që vjen nga Jonila Godole, të falësh dhe të harosh pajtimi me të kaluarën komuniste apo mos pajtimi me të kaluarën komuniste. Këto opinioni lezojnë në faqet 11 dhe 10. Ishte gjithçka në gazetën Panorama, këto ishin gjitha zhvillime dhe materialet e pasqyruara në numrin e kësaj të martë. Ne vjojmë pasqyrën e shtypit me gazetën Tema. Pas gazetës Panorama, shohim gazetën Tema dhe ndalemi tek zhvillimi kryesor. Kë po kërcënon Sali Berisha në Partinë Demokratike? Kë po kërcënon Sali Berisha në PD? Përse ripostoi videon apokaliptike? Njihuni me zëvendës ambasadorin e ri amerikan nga vizita e parë në Shqipërinë e 97-s deri tek mësimi i gjuhës shqipe. Damian Smith është zëvendës ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Emanuela Daci në emër të ISIS pengon gratë shqiptare të kthehen nga Siria. Dëshmia e vërtetë e aksidentit ajror që mori jetën shkrimtarit i njohur Mik i Ngusht i Kadares, rubrika dosier në faqet 10-11. Vjojmë pjesën e sipërme të gazetës Tema. Spak këmgull për procesin ndaj Mediut, dje dorëzoi apelimin në gjykatën e apelit. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, Bilushi Metës po analizon profilin e zëvendës ambasadorit të ri amerikan. Dosja Gërdeci ngjela të vijë në hetim prokurorët që kanë mbajtur çështjen në sirtar. Në brendësi të shohim pak opinionet dhe analizat e ditës së sotme, janë 4 materiale në numrin e kësaj të martë në gazetën Tema.
por në faqet 8 dhe 9 do t'i shohim me detaje. Nga frokë çupi, kene unë si të lexoni, ti thua se Berisha është problem. Jo, nuk është. Grupi atyre që kanë frikë se edhe kur të mos jetë Berisha do t'i ndjekë si lugat, dhe grupi i dytë, ata që kanë frikë se mos vallë Amerika do të na e mund Berishën, mbyte Amerikën o bish, bëjnë tifo njerëzit e Berishës, shkruan frokë çupi, i cili vion. Këta janë ose ata njerëz zero, që Berisha o kishtë dhe një dorë miel hua dhe tani ua kërkon, ose budalenj, thjesht budalenj. Tjetër opinion nga Kimete Berisha, çfarë po pi kështu kove të fundit? Albin, pra Kimete Berisha shkruan, ose më sakt pyet, çfarë po pi kështu kove të fundit, Albin? Në Bruxelles, s'ka der që Vučić, s'ka der që Vučić s'kërkon falje, ama në shkup kërkim falja e Vučić është jetike. Pra, rëndësia e kërkim falje Serbisë ndaj Kosovës varet nga vendi ku ajo vjen. Një tjetër shkrim në numërin e kësaj të martë nga Alfred Peza. E kemi në këto momente edhe në ekran. Alfred Peza shkruan, Lulzim Bashës ja ka ngrënë macja gjuhën, apo Lulzim Bashës nuk ja ka ngrënë macja gjuhën, gjithsesi, po lexoj edhe një pasazh për të kuptuar se për çfarë bën fjalë eksaktësisht. Por kur vjen puna tek praktika, Sali Berisha i ka qëndruar gjithë një besnik parimit të ditë 30 vjeçar. Bëni si themun, por mos bëni si që bëjon. Këtë radh, duke ndirë fundin e pashmangshëm, ka shkuar akoma më largë. Dhe së fundmi nga Mirobaze, prapavija e sulmeve të Berishëve ndaj ambasadores amerikane në Tiranë. Mirobaze shkurtimisht analizon. I gjithë sulmin ndaj ambasadores vlen vetëm që kur të merret i pandehur të thotë që më morën se sulmova ambasadoren, për ka që bën shkruan në Mirobaze. Këtu ishin në zhvillimet e gazetës tema, pam materialet e pasurur në faqen e parë, por edhe opinionet lexoni një pasazh në brëndësi. E lëm pas edhe gazetën tema, e vjojnë pasurin shtypit me gazetën shqiptare. Më ndalemi me gazetën shqiptare në këto momente, e shohim me detaje, zhvillimi kryesor ka të bëj me situatën aktuale, me situatën e zjarreve në vend. Situata me zjarret, Rama deklaron, po përballemi me këtë kërcënim. Po punohet me mjete rrethanore, meta, ti drejtohemi për ndihmë mekanizmit të mbrojtjes civile europiane. Kryeministri s'ka kohë për pushim, ministri i mbrojtjes bën bilancin, rreziku akoma prezent. Forcët armatosura do të eliminojnë çdo vatër zjarri. Dhe fotot për t'ilustruar shkrimin, kryeministri Rama dhe foton nga vatrat e zjarreve, pra të ditët fundit edhe kryesisht në jug të vendit në qarkun e Vlorës. Opinionet e ditës nga Sokol Haziza i mund të lexoni, morali i të kërrusurit dhe përkulja ndaj drejtësis. Dritan Hila shkruan, nuk është luft, është thjesht një band në qark. Jurikim i kërkoj largimin nga kuvendi, Berisha kujton në betimin solemn para demokratve. Ish kryeministri sfidon ambasadorin amerikane. Mesazhi pas deklaratës për përjashtimin nga parlamenti, sikur një të mbetet, do të jem njëri prej jush. Kalojmë në tira zhvillime. Ankimimi GKKO, pra gjykata kundër krimit organizuar dhe korupcionit, nuk rihapi hetimin për Fatmir Medion, SPAK dorëzon ankimimin e vendimit në apel. Hetimi, i dënuar nga gjykata, por ende antari KPAs, birën pezullimi i shkarkimit të Luandacit ngre shqetësime. Reagimet VKM-ja, pra vendimi Këshillit Ministrave për kalimin e trollit të teatrit tek Bashkia Artistët, shkelje e rënd kushtetuese. Përfituesit, emrat, agjencia e kadastrës, pronarët që duhet të paguajnë tokën.
ishtë për ndjekurit financat japin edhe 2 muaj afat për 4.300 profituesit. Ministria e Financave çfarë ndodhë nëse nuk plotësonin në kohë dokumentacionin e kërkuar. Hapat që duhen ndjekur ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Aplikimet në Ilbenia, listat e reja, gati certifikatet e pronsis për firin, për qytetin apo për qarkun e firit. Lëm pas edhe gazetën shqiptare, pam zhvillimet dhe materialet në numërin e kësajt martë për datën 3 gusht. E vjojmë pasyrën shtypjet me një tjetër përdiqme që kam rritur në redaksi, është gazeta Mapo. Të shojmë gazetën Mapo. Imazhi Dua Lipa bën për një javë më shumë se qeveria në 8 vite. Këngëtarja me fan botërore për disa ditë që ka qëndruar në Tiranë, Kruj dhe në Bregdetin e Jugut ka kontribuar në promovimin e Shqipërisë më shumë se sa buxhetet jo të pakta të qeverisë për turizmin. Ndjekësit e saj në rrjetet sociale që janë miliona në gjithë botën kanë shprehur interes për vendin tonë. Beautiful Albania, pra Shqipëria e bukur, shkruan Dua në ditën e fundit të qëndrimit. Tjera detaje në faqen 3 në fotosh pra këngëtarja Dua Lipa. Kemi rubrikën krimet e komunizmit. 1988, kërkesat e OKB-s drejtuar Shqipërisë për punën e detyruar në kampe dhe burgje. Situata, zjarret peleshi në bazën e Pasha Limanit, karaburuni e vetmja vatër serioze. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, shoqëruar edhe nga prefekti Vlorës Flamur Mamaj, ishi në bazën e Pasha Limanit, ku pan nga afër përpjekjet e forcave zjarfikse dhe atyre të forcave të armatosura, të cilët prej ditësh vijojnë punën për vënien nën kontroll të flagëve edhe në zonat e tjera të vendit. Suplement Mapa Ekonomi analiza sa vlejnë sot bankat shqiptare. Në muajin maj, grupi fundit grek e nxori në shitje bankën e saj në Shqipëri, duke i dhënë vijimsi procesit të shitblerjeve që kishte frenuar në vitin 2019. A janë bankat sot një investim i mirë dhe sa mund të vlej sot një bank që del në shitje? Mund të lexoni edhe në brëndësi. Kalojmë tek zhvillimet nga aktualiteti. Gërdeci SPAK ankimon vendimin e GKK-s për ish-ministrin Fatmir Mediu. Prokuroria e posaçme ka ankimuar në apel vendimin e GKK-s për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. GKK rrëzoi kërkesën e SPAK për rihetim të Mediut për tragjedinë e Gërdecit. Prezantimi turist në 97-ën flet Shqip, njihuni me zëvëndës ambasadorin e ri të Shtetet Bashkuarat Amerikës në Tiranë. Ambasada Amerikane ka prezentuar zëvëndës ambasadorin e ri në Tiranë, i cili bashkohet misionit diplomatik të Washingtonit në vendin tonë. Vlerësimi Kosova jep medaljen presidenciale birit të ndjerë të presidentit Amerikan Biden. Komentet e ditës nga Visar Zhiti, historia letërsisë Shqipe në Rumani, krye punë e doktor Luan Topqiut. Opinion nga Genti Qela, kërkohet një noe. Duhet besoj të këfuqia imaginatës se krizat dhe kohë traumatike që zhysin një vend në dëshpërim mund të shërbejnë për gjetje në një momenti kthese. Vende si i yni, pa ndonjë nivel racionaliteti për t'i dhënë fund transitologjisë, nuk e kanë të letë që të i kalojnë këtë stad foshnjor demokracie drejt progresit të saj. Bajatosja dhe banaliteti i jetëve lundron në nanizmin e pa fund në të demokracisë son, iluzive shkruan dhe të tjera Genti Qela, të plot këtë opinion pa tjetër për e që e lezoni edhe në brëndësim. Ne përfundojmë edhe gazetën Mapo, do të vjojmë më tej, kemi edhe dy gazetët tjera që kam rritur në redaksi si çdo ditë, shojmë pak gazetën Dita. Në foton kryesore janë kryeministrat Rama dhe Kurti, edhe materiali vjen nga Bedri Islami. I kemi edhe në ekran. Bedri Islami shkruan në krushqit e ngrirë mes Tiranës dhe Prishtinës, pra krushqit e ngrirë mes Tiranës dhe Prishtinës.
çfarë po ndodh në raportet qeveritare mes dy shteteve të të njëjtit komb? Pse marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri në 20 vitet e fundit nuk kanë qenë asnjëherë më të brishta se tani? Ku bashkohen dhe ku ndahen Edi Rama me Albin Kurtin? Kur ndodhi krisi e parë dhe kush ishte ideatori ftohjes? A e kanë shqiptarët luksin të shohin krisjet qeveritare? Dhe sa poshtë mund të zbres kjo krisje? Në faqen 2 dhe 3, e lezone analizën nga Bedri Islami pra krushit e ngrirë mes Tiranës dhe Prishtinës. Ecim mëtej në gazetën Dita në pjesën fundore, njoftimi Ministria Arsimit, Sporteve dhe Rinis caktohet data kur nis shkolla mangësit nga mësimi online 2 javë konsultime. Në brëndësi mund lexoni zjarret zgjerojnë hektarët vlora në situatë kritike. Vlash Laçka, media dhe korrupsioni tek ne, një vëzhgim i përditshëm. Ja derdhë plumbin në gojë nëse Berisha tradhton Amerikën. Rëfimi gazetarit dhe disa detaje nga historie Berishës, Hajdarit dhe Kadares në Shtetet Bashkuara të Amerikës në vitin 1991. Berisha e kuptoi se Kadareja e hijezoi dhe pas kësaj do bënte çdo gjë që në Washington të mos shoqërohej nga Kadareja, por nga Pashko. Lezoni në faqen 5. Përfunduam edhe gazetën Dita, do të kalojmë së fundmi edhe me gazetën Panorama Sport për të parë dhe për të marrë zhvillimet sportive të ditës. Jemi edhe me futbollin në vend, është atmosfera e skuadrës shqiptare në kupat e Evropës, e kemi gazetën Panorama Sport në ekran. Hasi, Anderlehti po vuan, ja çfarë duhet të bëj Laçi. Ekskluzive ish kapiteni Kujezi, legjende e klubit belg deklaron çalojnë në sulm. Më bindin Mazrekaj, Lushkja dhe Ignjatovic, por shanset janë të plot e lezoni në faqen 2. Partizani futet në loj, Abazaj deklaron jam tifoz me Tiranën. Një formacion i tërë i larguar si u çmontuan demat për 60 ditë. Opinion nga Besnik Dizdari, një aventur gazetarie falë rekordmenit olimpik Ymir Pampuri. Vjojmë me futbolin në vend. Mes fushorimi gjen Basha del hapur gati të luaj në superiore. Kapiteni Gurishta fejesa varej nga Vllaznia. Teuta largon Krasnishin akord me një holandez. Klubi kampion gjen zëvendësuesin e Devi Bregut, pritet firma me Arsenio Valport. Elbasani, Arben Lazes fidon bashkin, kjo stem nuk vdes kur. Dhe zhvillimet nga futbolli europian. Milani prezanton bomberin në Zhiru, zotis më donde të kinteri Zlatan Gjigand. Juventus e bujshme, Ronaldo thret Ancelotin më rikthe tek Realje. Speciale nga Hakimi tek Icardi, jashtëshitjet luksit të zikaltërve. Barcelona çështje orësh, firma e Messit vjen para duelit me CR7. Edhe së fundmi Bayern Muni, Manuel Neuer, Flick ishte magjistar, por do të fitojmë titullin. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama Sport dhe kishte gjithë pasur shtypit për ditën e sotme. Çdo material i pasqyruar në numrin e kësaj të martë për datën 3 gusht të vitit 2021.